حقيقة يعني بالنسبة لشيخنا الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله تبارك وتعالى، قبل أن يكون معلما فهو مربي. Vërtetë thotë se shefu Themin Allah më shiroft këtë djetar i madhë, parë se të ishte mësues, ishte edukator. Wa na të kellemu anë nëfsi khasë, anë në istëfettu min tërbjeti këthira. Dhe po flasë për vetën ti me thotë se kam përfituar prej edukimit të ti shumë. ومن أهم الأشياء التي كان يحرص عليها الشيخ رحمه الله تبارك وتعالى أنه كان يكف لسانه عن المسلمين. وكان لا يسمح بذكر أحد بسوء في مجلسه. وكان يحرص على جمع كلمة المسلمين وينهى عن التفرق والتحزب. Dhe bënte çdo mundte që të bashkonte fjalën e muslimanëve dhe ndalonte nga përçarja dhe bërja grupe. Wa kana harisan jiddan ala waqtihi bi shakl ghayr tabi'i. Dhe ai ishte shumë i kujdesshëm dhe shfrytëzonte çdo çast të kohës së tij në një mënyrë të habitshme. Wa kana yahsibu al-amra bi-d-daqiqa. Dhe llogariste kohën e tij.